Kreshnikët nuk janë të gjithë përallor, heroizmat e tyre nuk janë të gjitha imagjinare. Ka kreshnik të vërtet me heroizma të vërtet. Një prej tyre është edhe komandanti legjendar Adem Jashari, heroizmi dhe sakrifica e të cilit janë vërtet mbresëlënse. Trimëria e tij është në nivele tjera, qëndrimet e tij prej trimi, fisniku e burrit të madh kanë bërë që admirimin për të ta shprehin edhe të huajt. Adem Jashari, ai është hero me përmasa botërore. Në portret ne do të flasim për të dhe familjen e tij, për të mësuar se ku lindin e si bëhen heronjt. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Këtë seri e kemi filluar me një kryeshkencëtar, me Hoxh Hasan Tahsinin, e do ta përfundojmë me një kryetrim Adem Jasharin. Jemi munduar që të përzgjedhim dietar, shkencëtar, hoxhallar e adhetar që janë veçuar nga të tjerët për kontributin që kanë dhënë. Adem Jashari është më shumë se një person, dhe rrëfimi i tij është më shumë se një rrëfim. Adem Jashari është simbol, ndërsa rrëfimi i tij është inspirim. Ai ja dëshmoi botës së mbarë se si duket një hero, një trim, një legjendar, i cili për lirinë e popullit të vet sakrifikon me çdo gjë që posedon. Adem Jashari nuk është një hero i bërë aty për aty. Formimi i tij fillon qysh herët, nga familja me vlera dhe traditë, nga vendi me traditë, nga shoqëria me të cilët ndante idealin për liri. Prandaj në portret ne do ta prezantojmë kryetrimin ton nga kjo perspektivë. Do të flasim për familjen e tij, e më saktë për baban, hoxhën dhe mësuesin Shaban Jasharin, për rrethanat dhe shoqërinë, për heroizmin e tij të pashoq që e bën simbol të përkushtimit për liri të vendit në kohën tonë. Adem Jashari ka lindur me 28 nëntor 1955 në Prekaz të Skenderajt. Adem Jashari lindi në një familje me tradita patriotike. Ishte djali i tretë i mësuesit Shaban Jashari. Ndonse Ademi dallohet për pozitën e tij si komandant, në fakt e tërë familja e tij, familja Jashari, janë heronj. Babai i tij Shabani, i rënë po kështu për lirinë e vendit, ka një rrëfim interesant. Ishte mashkulli i vetëm në familje, por me vlera, trimëri e burrëri të dëshmuar. Qysh herët është rrështuar për krah atyre që kanë zënë vend në histori për shërbimin ndaj atdheut. Ai ka dhënë për krahin e tij morale materiale, për burrat e vendit, gjë që i ka kushtuar me vend pune asë kohë, duke qenë shumë i ri. Ka edukuar djemt për atë dhe dashuri, duke bërë që jo vetëm moralisht e materialisht, por edhe fizikisht të mbështes kauzën për çlirim. Fundi i tij nuk kishte, sidomos ishte heroik. Ai vdiq duke mbrojtur vendin me 5 mars 1998. Duke pasur një prind të tillë, një kujdestar, një edukator, nuk ka si të mos kemi një Adem e një Hams të tillë. Shkollën fillore e përfundoi në vendlindje, ndërsa atë të mesme teknike e përfundoi në qytetin Skenderajt. Adem Jashari gjithmonë ishte i vetëdijshëm se vetëm krisma e pushkës do ta çlironte Kosovën nga pushtimi serboslav. Rrallë herë shehje pa armë. Ai ishte rritur në frymën e trimërisë, heroizmit dhe dashurisë, nga e cilën në fakt ja kishte mbjell babai i tij Shabani. Adem Jashari është njëri ndër themeluesit e UÇK-s, ushtrisë e cila në fund të shekullit të 20 i dha fund pushtimit të vendit tonë nga Serbia. Angazhimi i Ademit ishte i hershëm. Me 30 dhjetor 1991, forcat të mëdha policore serbe të mbështetura edhe nga forcat ushtarake jugoslave rrethuan shtëpinë e Shaban Jasharit në Prekaz. Sigurimi shtetëror serb ishte në djeni për arritjen e këtyre luftëtarëve në Prekaz.
Në kull ndodheshin Adem Jashari me vëllezërit Rifatin dhe Hamzën dhe me bashkë luftëtarët Sahitin, Fadilin e me shumë trimat të tjerë. Përleshja kishte zgjatur prej mëngjesit e deri në orën 15 të asaj dite. Trimave të lirisë u kishin shkuar në ndihmë qindra liridashës tjerë, në mes në tyre edhe daja i Ademit, Osman Geci nga Lausha. Meqense bërthamës qëllimtare në krye të së cilës ishte Adem Jashari, po i arrinin përforcime nga të gjitha anët, forcat serbe u detyruan të tërhiqeshin. Ato e kishin kuptuar se luftëtarët e lirisë po i mbanin armët për të luftuar kundër tyre. Prej 30 dhjetorit të vitit 1991, Adem Jashari dhe bashkëluftëtarët e tij nuk e ndërprejnë luftën e armatosur kundër pushtuesit serb deri në çlirimin e Kosovës. Ai ishte edhe i zgjedhur i trimave dhe asnjë nga shokët nuk e kishte vënë në pikpyetje asnjëherë pozitën e tij të prisit. Adem Jashari tashmë ishte bërë komandant legjitim i formacioneve ushtarake qëllimtare, që më vonë do të quhen Ushtria Qëllimtare e Kosovës. Ai ishte në dieni paraprakisht për gjitha aksionet që ishin kryer kundër forcave serbe në Kosovë, qysh prej vitit 1991 e deri më 1998. Në shumicën e këtyre aksioneve, ai kishte marrë pjesë edhe vetë. Gjatë periudhës së viteve 1991-1994, vetëm në Skenderaj e në Drenas në këto aksione janë vrarë 10 polic, ndërsa me 23 mars të vitit 1993, me urdhrin e komandantit Adem Jashari, në udhkryqin e hekurudhës në Drenas, është sulmuar automjeti i policisë serbe. Me që rast janë vrarë 5 dhe janë plagosur 6 policë serbe. Të aksion e kishin kryer Samil Ushtaku, Ilaz Kodra dhe Rafat Rama. Gjatë viteve të veprimtarisë ilegale guerile, Adem Jashari ka koordinuar pothuajse të gjitha aksionet që kanë ndodhur, jo vetëm në Drenicë, por në mbar Kosovën. Në vjesht të vitit 1994, Shërbimi Sekret Serb zëm befasi dhe arreston njën prej bashkë veprimtarëve të Ademit, Besim Ramën nga Prekazi. Në procesin gjyqësor të organizuar kundër tij, gjykata e Qarkut në Prishtinë i dënoi prej 6 deri në 20 vite burgim. Adem Jasharin, Besim Ramën, Ilaz Kodrën, Hashim Thaqin, Recep Selimin, Fadil Kodrën, Zenun Kodrën, Nureddin Ushtakun, Samil Ushtakun, Sahit Jasharin, Idriz Hasanin, Ali Jonuzën dhe Jakub Nurën. Adem Jashari u dënua me 20 vite burgim në mungesë. Këtë gjykim e kishin kritikuar njerëz nga shoqata Human Rights Watch. Familja e Adem Jasharit ishin në cakt dhe ishin sulmuar disa herë nga forcat serbe. Sulmi i parë kishte ndodhur me 25 nëntor 1997, kur policia serbe kishte pësuar disfat në lagjën Binakaj të Vojnikut, në përpjekje për të arrestuar luftëtarin Abedin Reza në Rëzal të Re. Të nesëmen, me 26 nëntor, forcat të shumta të policisë ishin nisur në relacionin Skenderaj-Laush-Rëzal e Re. Në vendin e quajtur Klisyra, në drejtim të fshatit Turiqec, kishte zënë prit komandanti Adem Jashari me 20 bashkëluftëtar të tij. A ditë forcat serbe në këtë prit u sulmuan në befasi. Edhe pse ato kishin armatim të rënd dhe ishin me numër të madh, që në fillim e humbën orientimin, me qenë se sulmi i luftëtarëve tanë ishte i rrëfeshëm. Komandanti ynë Adem Jashari nuk u linte shteg për t'ia kurduar veprimet e tyre luftarake. Forcave policore u kishte shkuar në ndihmë një helikopter ushtarak, i cili vërtitej mbi vend betejë. Piloti nuk kishte guxim që të lëshojë më poshtë për t'u shkuar në ndihmë të plagosurve, me që ndodhej në rrezet të veprimit të armëve të luftëtarëve të Adem Jasharit. Gjatë tërheqjes së turpshme në drejtim të Skenderajt, forcat policore serbe
qellojnë shkollën e fshatit Laush, me që rast merr plag vdekje e mësuesi Halit Geci, ndërsa plagosët edhe arsimtari tjetër Shaban Reci nga Lausha. Serbët kthehen të mundur. Shtypi, i quajtur i lirë dhe i pavarur i Beogradit, e përshkruan ngjarjen duke u mbështetur kryesisht në verzionin serb, në verzionin zyrtar serb. Pranohet botërisht humbje betejës, por paralajmërohen mbas sa që do të merren. Pranohet pashtu fakti se policia serbe qyshmoti e kishte humbur kontrollin gjatë natës në Drenicë, ndërsa tani më po e humbiste atë edhe gjatë ditës. Shtypi zyrtar i Beogradit bënte propagandë të madhe se kinse në Kosovë kanë hyrë edhe grupe terroristësh nga vendet të ndryshme. Më 28 nëntor të vitit 1997, me rastin e varrimit të mësuesit dëshmor Halit Geci në fshatin Laush, me miratimin e Adem Jasharit, 3 luftëtar të lirisë, Muj Krasniqi, Recep Selimi dhe Daud Haradinaj dalin publikisht të maskuar, por me uniform të ushtrisë qëllimtare të Kosovës dhe me armë automatike. Ata shpalosin qëllimin e luftës qëllimtare se alternativë e vetme për ta larguar nga Kosova pushtuesin serb. Bërhoritjet e mira pjesëmarrësve në varrim për UÇK-n konfirmonin plebishitin alternativ të lëvizjes paqësore. Trimat dhe trimreshat e komandantit Adem Jasharit tani më lëviznin lirshëm në Drenicë dhe në Dugaxhin. Sulmi i dytë ka ndodhur me 22 janar 1998 në Prekaz, ku kishte pasur luftime në mes familjes Jasharin në njërën anë dhe forcave serbe në anën tjetër. Atë ditë rreth 500 metra larg shtëpive të lagjës Jasharin, kishin lëvizur forcat të policisë serbe, të cilat ishin drejtuar drejt kullës së Jashareve, për ta sulmuar atë me armë të llojeve të ndryshme. Plag kishin marrë disa anëtar të familjes Jashari pas rezistencës që shfaqen ndaj sulmit, ndërsa forcat e armikut ishin detyruar që të tërhiqen. Sulmi i tretë ka ndodhur në mars të vitit 1998, në orët e hershme të mëngjesit të datës 5 mars 1998 në Prekaz, u sulmua sërish familja Jashari nga ushtria serbe dhe forcat para-ushtarake serbe. Forcat sulmuese përbëheshin nga transportues të blinduar dhe pjesëtar të policisë të mbështetura, nga artilleria, nga një fabrikë municioni në afërsi. Lagjin Jashari e kishin rrethuar me 100 policë serb. Sulmi zgjati 3 ditë dhe 2 net. Forcat serbe filluan sulmin pa asnjë paralajmërim. Pas kësaj kanë filluar të shtënat e automatikëve dhe mitraillozëve. Nga një shtëpi policia serbe qëllonte me mortaja, pasuar nga gazi lehtësjellës. Shumica e familjes së gjerë e Jashareve u mblodhen në një dhomë të vetme, e cila ishte morosur me tulla. Një predh pastaj ra përmes satisë, duke vrarë një numër të antarëve të familjes. Granatimet e vazhdueshme për 52 orë me radhë ja mundsuan policisë serbe që më në fund të hynë në shtëpi. Organizata Amnesty International në një raport të bërë për rastin ka thënë se sulmi kishte për qëllim eliminimin e gjithë dëshmitarëve. Adem Jashari së bashku me më shumë se 50 antarë të familjes së tij janë vrarë. Janë më shumë se 50 personat cilët janë vrarë, ndërsa në mesin e tyre 18 ishin gra dhe 10 fëmijë në moshën 16 vjeçare. Këtij sulmi i mbjetoi vetëm vajza e vogël e familjes, Besarta Jashari, e cila aso kohë ishte vetëm 11 vjeçare. Nga ana tjetër, televizioni serb B92 paralajmëroi për 62 policë serb të vrarë në Prekaz. Adem Jashari konsiderohet simbol i pavarësisë së Kosovës. Ai është nderuar me urdhrin hero i Kosovës. Pas shpalljes së pavarësisë më 2008, gjatë homazheve
që bëheshin në varrezat e familjes Jashari, përdoreshin shprehje si bac u krye, si realizim i qëllimit sublim të gjithë jetës dhe veprimtarisë së Adem Jasharit. Sot institucione të shumta, sheshe qendra të ndryshme mbajnë emrin e tij. Sheshi Adem Jashari pranë teatrit kombëtar në Prishtinë, aeroporti ndërkombëtar i Prishtinës dhe stadiumi olimpik Adem Jashari janë emërtuar në nder të tij. Do doja që të shkëputoj disa pasazhe nga fjalimi i akademikut Recep Qosja, i mbajtur me rastin e 2 vjetorit të rënjes heroike të komandantit ton, komandantit legjendar Adem Jashari. E shënojmë njëkohësisht 2 vjetorin e vrasjes së babait të tij Shabanit dhe të nënës Zahide, të gruas Adiles, e të djemve të tij, të vëllait Hamzës me gruan Feriden, me djemt e vajzat, dhe të gruas Zarifes, të djalit e të vajzave të vëllait Rifatit. E shënojmë 2 vjetorin e vrasjes së 20 antarëve të familjes së madhe të Shaban Jasharit, kurse të 55 antarëve të fisit Jasharaj. Është ky përvjetor i dhembjes son të madhe dhe i krenarisë son të gjithmonshme. Është ky përvjetor i jashtëzakonshëm në historinë e Kosovës dhe të popullit shqiptar në përgjithësi, një përvjetor i jashtëzakonshëm madje jo vetëm në historinë e popullit shqiptar. Ajo që Adem Jasharin e bën figurë historike është forca e vullnetit, është karakteri heroik, është burrëria legjendare, është e bëma e pazakonshme në të cilin njeriu e ka kaluar masën e njeriut. Adem Jashari nuk ka kryer fakultet të historisë, por historinë e ka kuptuar më mirë se shumë nga vijuesit e fakulteteve të tilla. Historinë e ka mësuar aty ku gjithmonë më së miri është kuptuar historia, në dhembjet e popullit, në këngën, në kallëzimin, në traditën e popullit. Adem Jashari nuk ka kryer akademi ushtarake, ku mësohet për luftrat, për luftën e ka kuptuar më mirë se shumë nga ata që vijojnë akademit të këtilla. Luftën e ka mësuar aty ku gjithmonë më së miri është kuptuar lufta, në virtytin, në dinjitetin, në lavdin, në përkushtimet liridashse si kultet e kultivuara në vendlindjen e tij historike në Drenicë. Aty ai ka mësuar se më mirë është të vdiset ndershëm për liri se të jetohet turpshëm në robëri. Ai sigurisht se nuk e ka lexuar kartën e OKB-s, në të cilën flitet për të drejtën natyrore të vetëmbrojtjes individuale kolektive, por i pari e mori pushkën për të mbrojtur atë të drejtë të popullit të vet. Kjo që kemi ne sot, Kosovën pa armë dhe pa administratën e pushtuesit serb, kjo ka filluar në zemrën e madhe të Adem Jasharit dhe është arritur me heroizmin vetflijues të tij, të familjes së tij, të shokëve të tij, të UÇK-s dhe më në fund me ndërhyrjen e natës. Ky ishte rrëfimi me pak fjalë për një kryetrim, për një legjendar, për një burr dhe një familje që dhan çdo gjë për lirinë e vendit. Të nderuar teleshikues, tani që ne jemi në fund të serisë, do doja që të bëjmë një përmbledhje që përfshin kontributin për cilin janë dalluar personalitetet që ne kemi përzgjedhur të prezantojmë në portret. Ajo që duam të themi fillimisht është se ata që kanë gdhendur emrat e tyre në histori për kontribut dhe shërbim fetar, arsimor e adhëtar, janë shumë më shumë se këta që ne kemi përmbledhur në këtë seri. Personalitetet tona me veprimtarinë e tyre kanë dëshmuar gjëra dhe çështje rëndësie e cilave është e jashtëzakonshme. Madje edhe nga perspektiva historike. Ato janë përgjigje kundër akuzave të dashakëqive e argatëve të së keqes. Ato janë dëshmi të gjalla të të vërtetave që mbas së qëllimshëm pushtetet me qëllime të caktuara e agjendat të huaja u munduan të fshehin. Hoxhallarët tanë kanë dëshmuar se ata kanë qenë jo thjesht për krahas,
por edhe bartës të proceseve që kanë të bëjnë me lirinë dhe pavarësinë e vendeve tona Shqipërisë dhe Kosovës. Shumë zhvillime me rëndësi etike për pavarësinë e vendit kanë kontributin e hoxhallarëve. Flamuri kombëtar që sot e kemi është falë fetvas së një hoxhe, firmtar njëherësh edhe i deklaratës së pavarësisë. Hoxhallarët kanë dëshmuar angazhimin e tyre për gjuhën dhe edukimin e shqip. Ata kanë ofruar alfabete, kanë dhënë kontribute për gjuhën shqipe. Ata kanë hapur shkolla, kanë themeluar institucione për gjuhën dhe kulturën shqipe. Ata madje kanë qenë ndër të parët, nëse jo të parët, që kanë hapur shkolla për vajza, duke dëshmuar kështu se edukimi nuk është privilegj vetëm për meshkujt. Madje, si prejes që ishin, ata shkollonin dhe edukonin vajzat e tyre që ta dëshmonin në praktikë se këtë gjë e kanë shpirtërore. Personalitetet tona kanë dëshmuar se Islami është pjesë përbërëse e historisë, kulturës dhe identitetit tonë. Hoxhallarët kanë dëshmuar se kjo fe që ka filluar me fjalën lexon, është fe e dijes dhe shkencës, përparimit dhe zhvillimit, fe e cila na bën krenar. Hoxhallarët kanë dëshmuar guximin dhe trimrin. Shumë prej tyre kanë bërë dekada në burg, janë internuar, u është konfiskuar pasuria, janë maltretuar familjet e tyre, por kur nuk janë zbrapsur nga qëllimet dhe përpjekjet për të mirën e vendit. Hoxhallarët tanë, pavarësisht vendit ku kanë shërbyer, atë dheun dhe vendlindjen nuk i kanë harruar kur. Madje nuk është egzagerim nëse themi se vendet tona janë afirmuar e bërt njohura falë angazhimit të tyre. Në botën islame, ne sot njihemi si populli i Albanit, i Abdulkadrit, i Vehbi Gavoqit, i Shuaib Arnautit, dietar këta që u dalluan për pozitë të lartë në shkencat fetare. Hoxhallarët tanë kanë merit dhe kontribut të madh në çlirimin e vendit dhe afirmimin e tij në arenën ndërkombëtare. Angazhimi i personaliteteve tona në fusha të ndryshme flet për përmasat e personaliteteve të tyre dhe jo vetëm. Flet për imazhin e vërtetë të një hoxhe, i cili e shërben vendin e tij me çdo gjë që ka në mundësi. Personalitetet tona nuk ishin vetëm hoxhallar, kishte shkencëtar, kishte hoxhallar që nuk kishin ushtruar profesionin e hoxhës, por atë të politikanit. Kishte urtar si Xhemail Abria, e kishte edhe luftëtar dhe trima siç ishte Adem Jashari. Të gjithë këta ishin krenar me identitetin e tyre, me familjet e tyre dhe të gatshëm që t'japin maksimumin për vendin. Të gjithë këta na thrasin që ta duam vendin, ta shërbejmë, të punojmë për ta zhvilluar e çuar në nivele tjera të progresit. Këta na dëshmuan se feja është një vlerë shtesë, një motiv më shumë, një shtytje me sinqeritet më të madh për ta bërë më të mirën për vendin. Ne lutim Zotin që t'i shpërblej me mirësitë e tij, ashtu siç ai di dhe ka mundësi. Lutim Zotin që të na drejtojë në rrugën e drejtë, në rrugën e tyre që me sinqeritet e përkushtim e shërbyen këtë vend. Lutemi po kështu që këto prezantime të biografive dhe veprimtarive të personaliteteve tona t'ju kenë motivuar për fe e dije, për kulturë e arsim, për atë dashuri e sinqeritet. Nëse kemi gabuar gjatë prezantimit, e lutim Allahun për falje, ndërsa prej jush të nderuar televizionist kërkojmë mirëkuptim. Takohemi në seri e aktivitete tjera, deri atëherë qofshim në mbrojtjen e Allahut. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.